Mirupafshim. Si je? Mirëmëngjes. Si? Mirë? Mirë. Shiko të bëj pyetje, kush e fito luftën në bashki mo? Në bashki? Rama apo Veliaj? Po, a nuk u ngopëm me Velinë mo akoma? Po, kush ta marrë? Çe të na bëjë Velia tjetër? Kush ta marrë? Ta shtrin në popull. Atij që t'japë populli. Ah, okej, okay, domethënë as Ramën jo. A jenë terezia, a jenë rregulla. Ramën për të bë pyetje, për të bë pyetje kom dal. Dakor. Mm. E nuk po të përgjigjem. Okej. Okay. Akoma Ramën mo? Pa pak e kemi pa Ramës mo? Po ja e ka shfrytëzu Rama këtë kët popull, e ka shtri si limon, ja s'e ka shfrytëzu kush mo. Ha. Ha. Tjetër çka ka bo Rama? Jo, jo, mjafton, mjafton. Me qenë Tjetër çka ka bo? Që Andi është kurioz do të bëj muhabet. Po kjo është një faza që do të bëj muhabet Andi. Çka ka bo Rama? Ha, Rama, Rama shtrydhi popullin. Ngrëjti çmimet, ngrëjti dritat, ngrëjti ujt, pensionet në vend, vend numëro, si të jetojë ky popull? E ne sot, del e thot, pallavra me mbret i thonë, se s'i ka ngel gjo tjetër mo, thot, integrim në Evropë. Se ajo i ka ngel, nëse ajo i ka ngel pa e gënjy popullin, ftire, ftire, si t'i thush, nuk bon me, me ofendu. Falenderoj shumë. Shumë faleminderit. Faleminderit, Andi, vazhdojmë me të tjera.